Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këtu janë lajmet e orës 16:00. Agjencia Ndërkombëtare e Vlerësimit të Kreditit, Moody's, ndryshoi perspektivën e Shqipërisë në pozitive nga e qëndrueshme në rishikimin e fundit të publikuar dje. Perspektiva pozitive pasqyron mundësinë e një skenari më të mirë fiskal nga sa pritej, e që mund të rezultojë në përmirësim të qëndrueshëm të forcës fiskale të Shqipërisë. Moody's pre që raporti i borxhit ndaj PBB-s të ulet në 56.3% këtë vit nga 59.2% më 2023. Agjencia është e opinionit se flukset e qëndrueshme të investimeve të huaja direkte në turizëm dhe energji, përmirësimet në produktivitet, si dhe rritja e pjesëmarrjes në forcat e punës, mbështesin një perspektivë pozitive ekonomike afatmesme. Moody's parashikon rritje reale të PBB-s në 3.5% këtë vit. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniradio.com. Podcasti Flasim, kryeministri Rama ftoi pedagogun e gazetarisë ish deputetin demokrat të Lezhës Mark Marku në një bisedë konceptuar me pyetje-përgjigje mes tyre. Rama vuri në dukje se drejtësia s'është më pushk politike. Çfarë do të thuash shqiptarëve për mandatin e katërt? Shqetësimi është, do të thuash kshu jemi mirë dhe vazhdojmë kshu, apo do thuash do bëjmë atë çfarë s'kemi bë deri tashi dhe çfarë do jetë gjëja që s'keni bë? Por un besoj që ne kemi dhënë një gjë shumë të madhe këtij vendi. Mendoj një mundësi që nuk e ka pasur para, që të ketë një drejtësi të pavarur nga pushteti politik. Kjo është edhe arsyeja për herë të parë në histori ne kemi një drejtësi e cila vepron e pavarur nga pushteti politik, se kemi pas ministrat pushkatuar më para, po kanë qenë vullnet politik dhe drejtësia ka qenë pushka për t'i vrarë. Kemi një moment shumë të rëndësishëm ndryshimi që sa është inkurajues, aq është edhe fragil. Dhe garantimi i pak të shmërisë të procesi për mu është i domosdoshëm. Dhe ky është, si thosh, momenti që ma bën më tundus se çdo gjë tjetër, ose më saktë njëri nga dy momentet, atë pozicionin në raport me mandatin e katërt. Sa i përket luftës kundër korrupsionit, Rama nënvizoi. Sigurisht që lufta me korrupsionin nuk është thjesht lufta e drejtësisë. Është një luftë për të pas në të gjithë frontin e institucioneve një soliditet edhe një kapacitet që ja ushton maksimalisht korrupsionit hapësirat. Në këndvështimin tim, edhe duke referuar të dhënave, fakteve tjerë, ne jemi sot një komplet tjetër situatë në raport me çka ishim, po kjo nuk mjafton. Është krejtë e pamjaftueshme dhe duhet ta ngrejmë shumë më tepër stegën e luftës me korrupsionin në të gjithë frontin, jo thjesht tek drejtësia. Një ndjesë nga kryeministri për të ftuarin e tij. Tani të detyrohem një ndjesë për një arsye që nuk më bën krenar sot edhe aq më tepër që më ke nderuar me praninë këtu, por ta bëj ndjesën përpara se të bëj pyetjen. Në një moment barikadimeve gjatë fushatës së fundit, mos gabohem, ti ishe kandidat në Lezhë, edhe unë në mitingun e Lezhës ta thoja emrin Mark Marku, po me një farë ironie që nuk më bën krenar sot. Pas sulmeve intensive të javës së fundit ndaj Altin Dumanit, sot Ilir Meta nuk u ndal të krahuj spakut në krahun e të cilit u vendosën ndërkombëtarët, por vijoi me akuzat për tradhtarët në Partinë e Lirisë që drejton e ku ka dal kundër bashkëshortes Monika Kryemadhi. Meta shënjestroi ato që i quajti gra skemaxhie e xheloze, e si shembull për të ndjekur solli ish kryeministren britanike Margaret Thatcher. Në këtë fotografi ka vetëm një burrë, dhe ajo është Margaret Thatcher. E unë i dua shumë gratë që janë burra në karakter. Nuk kam të rrezikshme se gratë që janë xheloze për gratë. Apo jo, se nuk flasim për këtane, se kemi menin të ato çantat e shtrenta, të ato vathot e shtrenë, të ato orët e shtrenta, të ato takat e larta. Prandaj po na ikin trimt ne. Policia arrestoi 3 persona për dhunën dhe hedhjen e shisheve me molotov dje në protestën para Bashkisë Tiranë. Rithemelimi dhe Partia e Lirisë protestuan për herë të tretë duke kërkuar dorëheqjen e kryebashkiakut Veliaj pas arrestimit të disa drejtorëve dhe të ish-drejtorëve të institucionit. 4 shtetas janë në hetim në gjendje të lirë e 10 në kërkim.
Merë fund aratia, gjyshja ktheni bin tre vjeçar me të cilin ishte zhdukur prej një jave duke mos ja dërzuar nënës së fëmijës, babai të cilit ka ndërruar jetë në një aksident rrugor. Shtetasi e Bahrie Gjuni që humbi djalin në atë ngjarje tragjike u paraqit në policinë e Durrësit, e shoqëruar nga një avokat dhe u ndalua nga uniformat blu. Më herët, për rëmbimin e tre vjeçarit u arrestuan gjyshi i fëmijës dhe njëri prej vëllezërve të gjyshes, ndërsa një vëlla tjetër i saj është në kërkim policor. Çështja bëri buj pas denoncimit të nuses së familjes Gjuni që vazhdimisht kërkonte t'i kthehej djali. Ndërtimet pa leje në plazhin e Velipojës, inspektoriati kombëtar i mbrojtjes së territorit i mbështetur nga policia e Shkodrës nisi aksionin për prishjen e tyre, janë rreth 40 subjekte. Shumica beach bare, sidomos në zonën e Rërës, pronarët kishin njoftuar më herët dhe një pjesë morën masa duke çmontuar strukturat e ndaluara. Nuk pati tensione ndryshe nga 4 vjet më parë. Lajmi nga rajoni. Nga Beogradi ku takoi presidentin Vučić, ndihmës sekretari amerikan i Shtetit për Europën dhe Euroazin James O'Brien tha se Kosova ka premtuar se do të themeloj asociacionin e komunave me shumicë serbe dhe Washingtoni pret që ky zotim të realizohet. O'Brien rikujtoi se themelimi i asociacionit është i rëndësishëm për serbët në Kosovë, që të kuptojnë se si të do duket jeta e tyre. Vučić tha se Beogradi zotohet të vazhdoj luftën diplomatike në Kosovë që të mos pranohet në Këshillin e Europës. Japën e kaluar, Asambleja Parlamentare e Këshillit e Europës mbështeti antarësimin e Kosovës. Tani çështja kalon në Këshillin e Ministrave që mbledhet në maj e që ka fjalën përfundimtare. Lajme nga bota. Sulma e rori izraelit në një shtëpi në Rafah të Gazës jugore, 9 të vrarë, me syre 6 fëmijë. Bilancin e dhanë autoritetet spitalore, ndërsa Izraeli po vijon me ofensivën ushtarake në territorin e rrethuar palestinez. Lufta e shtetit hebraik kundër Hamasit ka çuar në përshkallëzim dramatik të tensioneve në një lindje të mesme të paqëndrueshme. Dhoma e përfaqësuesve në Kongresin Amerikan sot voton lidhur me ndihmën për Ukrainën, Izraelin e Indo-Pajisorin. Lajmin e dha kryetari Republikan Mike Johnson. Një komitet bëri publik ligjin lidhur me ndihmën e sigurisë në vlerë mbi 95 miliard dollar, përfshirë rreth 61 miliard për Ukrainën. Koreja e Veriut vazhdon të testojë armë dhe pse andalojnë sanksionet e Kombeve të Bashkuara, ekspertët japin alarmin se vendi komunist po teston raketa lundruese para se t'i dërgojë në Rusi, që Moskat i përdor për luftën në Ukrainë. Parashikimi i motit. Sot vendi ynë ka një përmirësim të përkohshëm të situatës meteorologjike. Moti është me alternime vranësireshe e kthjellimesh, sidomos në veri e në relievet malore. Vranësirat pritet të vinë në shtim në orët e vona të pasdites e gradualisht do të kemi rikthim të shqirave. Temperaturat variojnë nga 5 në 19 gradë Celsius. Kjo është edhe një përmbledhje e lajmeve kryesore deri në mesditë. Edicioni i radhës është në orën 17:00. Unë jam Armilda Mithasani. Kjo është Top Albania Radio.